Mbrëmën shikues të Star Plus dhe mirëserdhët në emisionin e shëndetit, kjo është takimi një radhës për këtë të mërkur. Imi në puntatën tonë të 16, të dytën për në këtë sezon, ju kujtojmë të gjithë shikuesve që në puntatën e kaluar të parën e këti sezoni, kemi diskutuar në lidhja me kryrjen e vaksinimit të fëmijëve dhe me bërjen e analizave të përgjithshme, rëndësinë e tyre. Ndërsa në këtë puntat do të kemi një temë po kaq të rëndësishme, e cila në fakt do të tërheqë më së shumti vëmendjen e publikut femëror, por jo vetëm. Sot do të kemi të ftuar në studion e emisionit tonë të shëndetit mjekun ginekolog. Kemi patur edhe sugjerime dhe kërkesa të shumta nga të gjithë shikuesit tanë dhe prandaj edhe ja ku jemi sonte për të gjitha pyetjet që mund të keni patur gjatë gjithë se kohë, keni mundësin që sot t'ja bëni mjekut dhe pse jo, duke shpresuar që të merrni përgjigjet sa më të mira dhe të kemi një sensibilizim për të gjithë publikun. Sot në studion e emisionit të shëndetit kam të ftuar doktor Senad Halluni, mjek obstetër ginekolog. Mirëserdhë, doktor. Mirëmbrëma, faleminderit. Jemi konsultuar së bashku në fakt edhe për vendosjen e temës të cilën ne do të diskutojmë sot dhe është pikërisht shtatzënia dhe ndjekja e saj. Përpara se të fillojmë të flasim në lidhje me temën tonë, fillimisht ju punon jemi takuar në dhomën e kryerjes së ekografisë, një ndër fazat më të rëndësishme mund të themi gjatë procesit dhe gjatë periudhës së shtatzënisë për femrat. Por në përgjithësi, cilat janë shqetësimet kryesore që paraqesin gratë në vizitat që bëjnë pranë spitalit rajonal të Shkodrës? Atëherë, arsyet e vizitave ose ardhjes grave në spitalin rajonal të Shkodrës, në maternitet, janë qoftë për arsye shëndetësore, pra për arsye të orientuara nga shenjat klinike, ashtu si kundër dhe për depistimin e së mundjeve mundësisht të depistushme, që mund të jenë problemet e qafës mitrës ose problemet e një këshillimit për mamografin e gjirit. Specialiteti ynë përfshin obstetrikën dhe ginekologjin. Obstetrika merret me shtatzënin dhe njegjen e saj, kurse ginekologjia me problemin dhe femrës gjatë periudhës së riprodhimit dhe gjatë gjithë periudhës së jetës saj. Dhe e thënë ndryshe, këto arsyet e grave që vinë për vizita janë kryesorja, janë në fushën e ginekologjisë, janë hemoragjit, në fushat e në periudhat e ndryshme të jetës, janë dhimjet pelvike që i quajmë ne, pra dhimjet në fund të barkut që mund të jenë rreth 16%, rreth 30% janë vizitat ginekologjike për arsye të hemoragjive vaginale, si që quajmë ne, dhe konsultat e infertilitetit, që mund të jenë 1% relativisht e rritur. Pasta janë çrregullimet e dyshemes pelvike, çrregullimet urinare, çrregullimet e dyshemes pelvike, çrregullimet seksuale, pra në fushën e ginekologjisë, infeksionet janë arsye shumë të shpeshta për ardhin e gruas në maternitet. Ashtu si kundër në fushën e obstetrikës, pastaj për ndjekën e gruas gjatë shtatzënisë dhe gjithë komplikacioneve të saja, që mendojmë të trajtojmë pastaj. Për pare se të jemi tek shenjat e para të shtatzënisë, tek vizitat që duhet të bëhen, tek mjeku, kontrolli, kujdesi që duhet të tregojnë nënat, a është rëndësishme, doktor, që për pare se të planifikohet shtatzënia nga ana e çiftit, a duhet të vi në femra dhe të bëj një kontrol tek mjeku, obstetër ginekolog? Po tjetër, është shumë e rekomandueshme në guidelines-et e tanishme që një çift para se të konceptojnë, pra të bëjë një vizitë parakoncepcionale quhet. Vizita parakoncepcionale ofron shumë prioritete për gjithë çiftet që duan të ngelin shtatzën, sepse e para jep dhëna për fiziologjinë e ciklit menstrual të gruas, për kohën e raporteve seksuale të suksesshme, për kohën e me rendiment të raporteve seksuale kur mund ngelin gruaja, për identifikimin e problematikave që me minimumin e trajtimit mund të pengojnë për të ngelur shtatzënë, si për shembull mund të jenë infeksione, mund të jenë disa anomali të lindura të gruas gjatë shtatzënisë. Ashtu si kundër, rekomandohet pastaj gjatë vizitës dhënia acidit folik, një medikament i cili
rekomandohet të jepë çdo gruaj që tenton ngelë shtatzën, jo për të ndihmuar për ngelë shtatzën, por për të ndihmuar fetusin e arshëm që të ketë sa më pak anomali të shtyllës korrizore ose spina bifida, si quhet. Pra kjo vizitë është e rëndësishme. Patjetër. Dhe rekomandohet bëhet, po në fillim të kur çiftet planifikojnë të ngelin shtatzën, rekomandohet bëhet vizita për parakoncepcionale, që quhet. Një ndër problemet që ndoshta i shqetëson më së shumti femrat është edhe mosha. A ka një moshë të duhur në të cilën është më mirë që të mbetesh në shtatzën? Dhe që është edhe më shëndetshme për vetë nënën edhe për fëmijën? Është një debat më tepër që ka pluar, si më thonë, dhe është një debat social sot, sepse me modifikimet në strukturën shoqërore, strukturën sociale që kanë ndodhur, gratë çiftet në karrierë kanë filluar të shtyjnë periudhën e ngeljes shtatzën, dhe nga ana mjekësore ka një lloj pikut ku çelizat vez, pra vez, çeliza vez, ku është burimi i fillimit të jetës, nga çeliza vez që merr nga nana e ka, si më thonë, e ka maksimumin e produktivitetit në moshën rreth 30 vjeçare. Pastaj ka një lloj rënje të pikut të forcës si tush, të forcës së çelizës vez, ashtu si kundër tek mashkulli është më vonë, rreth 33 vjeç, është piku, pastaj fillon e bjen. Megjithatë, në çdo periudhë të jetës, ne jemi detyruar të ofrojmë maksimumin që ofron mjekësia aktuale në Shqipëri për të ndihmuar këto çifte. I kujtoj të gjithë shikuesve, çdo pyetje që mund të kenë, mund të dërgojnë në numrin i cili është i poshtëshënuar në ekran, në mënyrë që ne të mund t'i lexojmë pyetjet tuaja gjatë të kohës tonë televizive dhe mos të kemi një fluks të madh mesazhesh, ashtu siç e kam përmendur edhe në puntatat e tjera në përfundim të emisionit. Mirë, do të kalojmë tek shenjat e para të shtatzënisë, doktor. Cilat janë ato? Atëherë, shenja kryesore e parë e shtatzënisë është shtyrja e menstruacioneve. Nuk mund të konceptojmë ose nuk mund të fillojmë si thosh mendimin që është apo nuk është shtatzën. Çdo grua duhet ta dinë që duhen të shtyjnë zakonet më përpara, në rregull, që të mendojë që është shtatzën apo nuk është shtatzën. Pasaj, rekomandohet të bëhet një test barret, test urinar i thjesht, pra kur shtyjnë menstruacionet, bëhet një test barret i thjesht, dhe një test barret i cili del pozitiv dhe konsiderohet pozitiv kur del një viz ose një viz e gjysëm, pra kur del e sipër, konsiderohet pozitiv, atëherë themi që gruaja është shtatzën, sepse testi i barrës del pozitiv kur ka një sasi të hormonit të barrës e cila ka lënë në urinë. Në rregull, nuk është në sasi të mëlla, prandaj ka lënë dhe ka lënë në urinë tregon që gruaja është shtatzën. Pastaj janë këto shenjat klinike siç e quajmë ne, këto nauzet, të vjellat, urinimet e shpeshta, në rregull, krampet në fund të barkut, putje mund të jenë, në pa gjumësi e gruas, nuk janë shenja patognomonike, do të thotë shenja specifike që tregojnë se janë shtatzën, sepse tani ka ndryshuar dhe metodologjia diagnostikimi shtatzënisë, sepse me një ekografi i zgjidh këtë puzzle-n e zgjidh fare mirë dhe vendos diagnozën e shtatzënisë. Sigurisht ekografia rekomandohet masi ka ngaluar një javë nga periudha e shtyrjes ose datës pritën të menstruacioneve. Në fakt dohet të dija, a ka shenja të cilat janë të ngjashme me ato të shtatzënisë, por që në fakt nuk tregojnë për një shtatzëni të vërtet. Ju tha që ishte shtyrja menstruacioneve, por mund të ketë raste kur femrat ka një cikël të çrregullt dhe kjo mund të konfuzojë mendjen e tyre dhe a duhet të drejtohen ato tek mjeku apo ka një mënyrë tjetër që të mos ngatrohen këto shenja? Patjetër. Pyetja juaj është e drejtë krejt dhe shpeshherë ka të bëjë me një nga të rrezë që ndodh gjatë periudhës së shtyrjes së menstruacioneve. Ne kemi për detyrim profesional që gjatë shtyrjes tek çdo grua në moshën e riprodhimit që të shtyjnë menstruacionet,
do të provohet shtatzania ose do të përjashtohet shtatzania. Shtatzania provohet në moshat e hershme nëpërmjet testit bars ose një lloj analize që bëhet gjak që quhet beta ECG, që është analizë shumë specifike e cila vërteton shtatzanin. Në momentin që vërtetohet ose përjashtohet shtatzania, atëherë ne kemi algoritmin e përgjigjes tuaj. Në momentin që vërtetohet shtatzania, vazhdojmë mjekën e shtatzanisë. Në momentin që nuk vërtetohet shtatzania, atëherë themi kemi të bëjmë një çrregullim të menstruacionit, pastaj kalojmë në trajtimin sipas arsyes që ka ndodhur çrregullimi i menstruacionit. Por e theksoj edhe një herë si një mesazh që tek çdo grua që është në moshën e riprodhimit, shtyrja e menstruacionit duhet të provojë shtatzanin rrallëpar ose ta përjashtojë. Pastaj kalojmë në tema tjera. Doktora, mund të na përshkruani për gjithë shikuesit cilat janë etapat e rritjes së bebes në barkun e nënës, nga java në javë, nga dita në ditë, si ndodh kjo rritje? Atëherë, ditën e 14, atëherë po e shpjegoj si ndodh ngjizja fillimisht, pastaj etapat e rritjes, sigurisht për sa kanë interes teleshikuesit. Në ditën e 14 të ciklit, zakonisht të femrave, kur janë të rregullta, ndodh shpërthimi i qeses kryesore me ujë që quhet folikuli, i cili ka një qeliz vezë të pjekur. Ai ndodh në shpërthimin ndodh në vezorët e femrave. Vezorët e femrave skanohen nga tubat që janë kanale që shërben për të kaluar qelizën vezë dhe spermen në pjesën ampullare të tubave, në pjesën me gjërë të tubave. Pra, ndodh skanimi i vezorëve nga tubat dhe kapet qeliza vezë. Në pjesën një tretën e jashtme të tubit, ndodh në pjesën me gjërë, ndodh bashkimi bashkë me spermen e mashkullit dhe aty ndodh formimi një qelize nga bashkimi dy qelizave femnore dhe mashkullore, ndodhin modifikimet dhe formohet një qelize vetme. Pastaj aty ndahet në dy qeliza që quhen blastocide, blastocistet ndahen në blastomere, pra janë qeliza që shumohen, fillojnë shumohen, formohet morula, morula është një bashkim qelize rrët 24 dhe në 32, pastaj implantohet nga tubi, implantohet dikun nga dita 24, për ditë së parë të menstruacionit, implantohet në uterus, në mitër, në shtresën e mbrëmshme të mitrës, aty pastaj formohet embrioni dhe fillon të formohet shtati i fëmisë ose placenta dhe parencit e saj dhe placenta. Pastaj ndodhin javë mas javë, ditë mas dite, tremujor mas tremujorit, ndodhin ndryshime shumë të mëdha në zhvillimin e fetusit që mendoj t'i trajtojmë. Ne i kemi edhe të paraqitura në fakt përmes kësaj fotoje. Çfarë ndodh nëse vonojnë dhe nuk ecin ashtu siç duhet këto etapa po themi të rritjes së bebes dhe një gjë e tillë vërehet nga ana juaj përmes kryerjes së ekos, po themi. Atëherë, deri në moshën 24 javë, pra në pamjen tuaj deri në moshën 24 javë, ne jo vetëm identifikojmë çdo lloj vonesët në rritje, por identifikojmë dhe mungesën e ndonjë strukture që është shumë e rëndësishme për jetën e më pasme të fëmijës dhe në varësi të identifikimit ne marrim masë. Për shembull, mund ndodhin që zakonisht deri 24 javë ndodhin ka një lloj stagnacionit në zhvillimin uniform, se zakonisht janë anomalitë e lindura që janë shkaktare kryesore në mungesën e rritjes dhe është mungesë rritjes simetrike. Pra gjitha, si më thanë, koka, trupi dhe gjymtyrt në mënyrë simetrike frenohen në rritje dhe kjo është një nga shkaqet ose një nga, si më thanë, një nga arsyet që ne identifikojmë fëmijët me probleme të çrregullimeve kromozomiale, pra problemeve të zhvillimit të fëmisë. Pra janë deri 24 javë, pastaj 24 javë deri në 40 javë që kishit ju tabelën, ne identifikojmë problematikat që kanë lidhje me rritjen e fëmisë, pra me peshën, me ritmet e rritjes dhe kena mundësi më tepër për të nërhyrë zakonisht e pjesa 24 javëshit deri në 40 javë.
Ndërkohë, cilat janë ndryshimet që mund të ndodhin në trupin e nënës? Po themi ndryshimet të jashtme, por edhe ato të brendshme që kanë të bëjnë me organizmin e saj. Po ndryshimet janë gjatë shtatzanisë ndodhin ndryshime shumë dinamike në organizmin e gruas. Dhe lëkura për shembull godit 1.5 fishohet lëkura e gruas. Një nga ndryshimet kryesore është rritja e volumit të gjakut, rreth 40%, 40% e volumit të gjakut të gruas, pra godi gjysma, rritet, pra sasia gjakut që ka gruja në organizmin e vetë, rreth 40% rritet në gruan, gjatë gruas shtatzan në fund të shtatzanis. Nga kjo, gjysma i përket roazave të kuqe, dhe ndodhë një loj anemizimi i gruas shtatzan, që është një loj mekanizmi kompensator për të, si më thamë, për të ushqyer bebin. Rritet frekuenca e zemrës, pra në nërshime dhe rritja frekuencës e zemrës, rënja tensioni, zakonisht shoqërohet me rënja 10 mm shtyllëzhivet, pra s'ka rëndësi sa ka pas tensionin, ka rëndësi që bjen 10 mm shtyllëzhivet, ose për me majtë mëndë më thjesht, mund shkojnë 110 me 70 tensioni normal i gruas. Nërshime tjera, mjafton të themi grave për shkakun që një nga nërshimet kryesore është mitra, nga 60 gram shkon në 1 kg, rreth 1 kg, 1 kg e gjys, dhe qarkullimi i gjakut në mitër nga 60 ml shkon dhe 60 fishohet. Në rregull, pra sasia gjakut duhet të kuptojmë se sasia gjakut që shkon në organe, që shkon në mitër, që shkon pra për të shyer fetusin, është shumë e madhe. Në rreth 40% rritet më tepër kjo. Ndryshimet tjera janë ndryshimet të frekuencës respiratore, rregull, janë nga quaja diafragmës lart, rregull. Ndryshimet e lëkurës, po, janë frymarrje më shpeshta, nga ndryshimet e lëkurës, zbadhimi i saj, dhe ajo çka mund të them është që duhet ta dini që mas 5 javë pastaj pas lindjes, gjitha organet shkojnë në pozicionin e vet dhe vetëm mitra ngel paksa organi që nuk shkon, si më thon, në pozicionin e vet, por ngel rreth 20-30% me mallësime të mëdha. Shumë të vlefshme këtë informacione, doktor. Ndërkohë, kur është momenti që duhet të bëhet vizita e parë tek mjeku obstetër ginekolog? Ne përmendëm shenjat e para, shqetësimet, ndryshimet e para që mund të ndodhin, kur duhet i drejtohemi fillimisht mjeku? Mjekut ginekolog ose personeli shëndetësor, më mirë thënë, se nuk është të thënë që vetëm mjeku ginekolog mund të kesh kontakte për t'ju drejtuar. Personelit mjekësor që merret me shtatzanin dhe me ndjekjen mund të drejtojnë që në fillimet e hershme të që në kohën kur shtyn menstruacionet, pra masi thash bëjmë një test barre javën e parë, atëherë mund pritet një javë, atëherë mund t'i drejtohet ginekologut ose punojësit që shëndetësor që merret me këtë problem. Dhe rekomandohet bëhet një ekografi ku nigjohen zakonisht shifet dhomza bars dhe duhet nigjohen rrahjet e zemrës, sepse ka një disa problematika që mund formohet dhomza bars, nuk formohet embrioni në 5% rasteve dhe quhet barre humbur. Më kuptume? Dhe gratë kujtojnë që është atë zanë, vëzhdon, por embrioni nuk është formu dhe nuk janë formu rafet e zemrës. Nërkohë, për të qenë barra evolutive, duhet në gjohën dhe rafet e zemrës e embrionit, atëherë, në qovë se nuk ka angesa, atëherë duhet të mas kësaj vizite, duhet në mënyrë të dytë obligative të bëhet vizita një mëtjave dhe në 3 mëtjave 6 ditë. Pra me 3 mujorin e parë, në qovë se nuk ka angesa, dhe temi, sepse ankesa kryesore 3 mujorit parë janë rrezikët e abortit që shoqërohen me hemorragji dhe nuk mund të, po nuk ju drejtove mjekut personelit, nuk mund të ta trajtosh si thua dhe nuk mund mjaftosh me një vizitë. Pra në varësi të problematikës që kanë 3 mujorin e parë, ka ose s'ka shenjat e rrezikut të abortit. Në qoftë se nuk ka, vizitën tjetër do të bëhet 1 mëtjavë deri në 3 mëtjavë 6 ditë. Atëherë, me interes mund të jenë, që mund të përfshihet në vizitën e parë. Po,
Ndoshta edhe këshillat, edhe se si bëhet ajo. Patjetër. Atëherë, vizita e parë mendoj që është shumë e rëndësishme sepse mendoj që shtatzania është një ngjarje shumë e rëndësishme jo vetëm për jetën e gruas, por për jetën e asaj familje. Unë e mendoj edhe për jetën shoqërore, sociale, ndoshta edhe për të ardhmen e kombit. Sepse trajtimi me dinjitet, trajtimi me profesionalizëm është detyrim, edhe detyrim profesional, detyrim qytetar, detyrim adetar, detyrim i gjithanshëm si tush, sepse një fëmijë i shnetshëm në fund fundit është një nga rritjet më të mëdha të në fund fundit të produktit të gjithë sakrificës që ke bërë për bashkë me çiftin për një gjithështazanim. Pra, krijimi i një ambientit dhe një komunikimi dhe një besimi, si më thanë, sa më të madh, sepse shtatzania nuk konsiderohet si një smundje, më kupton, por për sa kohë nuk ka probleme, por konsiderohet si një pjesë shumë e rëndësishme e jetës. Pra, ne nuk mund ta konsiderojmë shtatzanin si smundje. Për sa kohë nuk ka probleme, a kur ka probleme, atëherë është diçka tjetër. Dhe mjafton t'ju them sa rëndësishme është e rëndësia vizitave, t'ju them disa fakte. Për shembull, çdo minutë e gjysmë vdes një grua në botë nga komplikacionet e shtatzanisë. Çdo minutë mund vdesin rreth 15 fëmijë deri në moshën 5 vjeç ku fashoja e fëmijëve edhe gjatë shtatzanisë dhe gjatë linjës ose më një herë pas linjës ka një rëndësi shumë të madhe, si futen të kjo fashoja. Dhe, prandaj, është shumë rëndësishme dhe mjafton të ju them që dy nga objektivat e Organizatës Botënore e Shëndetësisë për mijëvjeçarin, në 8 objektiva që janë, dy janë mëmësia sigurt dhe ulja e vdekshmërisë foshnjore. Pra, dy nga 8 janë topikat kryesore, fushat kryesore, ku duhet me dhe të fokusohemi dhe ka një rëndësi shumë të madhe. Ashtu si kundër, pra trajtimi me dinjitet është shumë e rëndësishëm, duhet të jetë një ambient dhe një bashkëbisedim shumë miqësor dhe nga ana profesionale duhet rekomandohet, duhet flitet jo vetëm për anën mjekësore, le të themi këtë identifikimin e shtatzanisë, problematikën e shtatzanisë, por duhet flasim dhe duhet bashkëbisedojmë jo vetëm për to, për ushqyrjen, për stilin e jetes, për ngarkesën punë, për kuptuar me këta në vizitat e para, për qëllimin e kësaj vizite, për qëllimin e vizitës tashëm, kalendarin e vizitave, etj. Dhe në vizitën e parë, pra, do të fokusohemi në ana profesionale, në identifikimin e shtatzanisë dhe shëndetin e shtatzanisë, pasi kemi identifikuar shtatzaninë dhe shëndetin shtatzanisë, kemi një set analizash që duhet të realizohen dhe pastaj duhet të komunikojmë për, duhet të shohim nivelin e, identifikojmë statusin social të gruas, që është shumë e rëndësishëm, identifikojmë ambientin e punës, të ofrojmë prioritetet e mbajtjes shtatzanisë, dhe ka raste që çiftet nuk kanë dëshirë të mbajnë shtatzanin. Ne jemi aty për t'i folur për prioritetet dhe ofrimin e shtatzanisë. Për mënyrën e ushqyerjes, për stilin e jetës, që janë shumë të rëndësishme, besoj që do t'i ezoj. Cilat nëse do t'i prekim edhe pak më vonë, shifrat që ju na dhatë ishin për fat të keq të jashtëzakonshme, shumë të mëdha, por kjo ndoshta jep edhe rëndësinë veçantë edhe temës që ne sot kemi zgjedhur edhe misionit, nisur edhe nga objektivat që ju përmendët dy kryesoret nga Organizata Botërore e Shëndetësisë ishin pikërisht në lidhje me shtatzanin dhe me shëndetin e familjes. Dhe për me t'i theksuar edhe më tepër, mund të them edhe këtë tjetër, thash çdo minutë e gjysëm një vdes një grua nga komplikacionet e shtatzanisë, nga cilat 80% me metoda shumë të thjeshta, minimale, mund të shpëtohen rreth 80% e këtyre grave. Në rregull, ne jemi duke folur në rang botëror. Po, por gjithsesi mbetet
me rëndësinë primare, mund të themi, vizita që duhet të bëjnë këto gratë tek mjeku. Në fakt, ka nisur që të vinë mjaft mesazhe, ne jemi gjithashtu edhe live në faqen tonë zyrtare të Star Plus në Facebook. Dhe mesazh dërguesit, përveç se na dërgojnë mesazhet e tyre, gjithashtu na telefonojnë, por ne nuk kemi telefonata. Gjithçka që keni mund të na dërgoni vetëm përmes mesazheve. Mirë, lexojmë njërin prej këtyre mesazheve nëse edhe doktori më jep lejen. Mirëmbrëma shëndetin në Star Plus, përgëzime për zgjedhjen e mjekut, sepse përfshin shumë probleme. Desha të pyesja doktorin që a duhet të shqetësohem nëse kanë kaluar 9 muaj shtatzani dhe femra nuk lind, si duhet të veproj personi? Ju falenderojmë, edhe ne ju. Atëherë, personi duhet të veproj në këtë mënyrë. 9 muaj të shtatzanis një duhet të ndajmë, sepse shtatzaniat që ta dinë të telespektatorët, logaritën nga dita parë e menstruacioneve, sepse por shtatzania fillon nga koha e ngjizjes. Pak më parë thash që shtatzania fillon ditën e 14 nga dita parë e menstruacioneve. Mirë po, çfarë ndodh? Ne nuk mund, jo të gjitha femrat në botë e din kur kanë ngelur shtatzan, kohën. Por ditën e parë të menstruacioneve e din gjitha femrat. Ditën e parë menstruacioneve të fundit. Dhe shtatzania në zgjatë rreth 285 ditë nga dita parë e menstruacioneve. Dhe janë muajt lunar dhe muajt kalendarik. Muajt kalendarik janë muajt që janë 31-30 ditë. U kuptonë, kurse muajt lunar, javë të shtatzanis janë muajt me 28 ditë. Dhe 9 muajt kalendarik që janë, zbriti nga 3 ditë që janë, i takan edhe një muaj më tepër, por janë 10 muaj lunar ose 9 muaj kalendarik. U kuptonë, pra në qovë se gruja ka shkurë rrëth 20 javë, u kuptonë, gruja ka mundësi që të presë dhe një javë tjetër, dhe në rekomandimet e guidelines-eve që janë, rekomandohet që 41 javë gruja në qovë se nuk a lindur të stimulohet, sepse mendohet që 41 javë gruja, stacionin që gruja ka realizuar të këfëmia dhe një gjithë substancave të domosdoshme dhe futet një fashë të rezikshme, ku shtrati i fëmijës ose placenta që është rezervuar i kryesor që ushqen fëmijën dhe merr substancat nga fëmia, substancat e dëmshme, fillon në plakët dhe fillon çarkullimi i gjakut i shkon me pak fëmijës dhe po të shifsh 41 javë deri 42 javë që është fundi i shtatzanisë, fëmijët që mund të vdesin mrena mitrës janë më të mëdha, si më thanë, janë statistikisht më tepër se sa fëmijët para 41 javëshit. Dhe 41 javëshit është limiti që kapet dhe duhet të trajtohet, si më thanë, me stimulus për të zgjidhur lindjen. A mund të kemi një lindje naturale edhe në këtë rast? Po tjetër, është parë që në qovë se gruja stimulohet 41 javësh, lindja naturale ka të njëjtat tregues, ka të në studime, jo studime me 10 gra, po studime me 10.000 gra, që ka të njëjtat tregues dhe me të ullur në numërin e operacioneve që janë mas stimulimit. Sepse dhe gjatë stimulimit, gruja mund të konvertohet me operacion, për një problem që në. Por gratë që presin, atyre thonë në vishë, gratë që presin 41 javë, për mi fillu dhimjet vetë të linjes, dhe gratë që stimulohen 41 javë, kanë të njëjtë të regus neonatal, pra të fmi, sepse me këtë do të amasim, të regusit e se mund shmërismive, dhe numri në operacioneve është me i vogël të gratë që stimulohen, se sa numri i operacioneve të gratë që presin për me linë vetë, u kuptume, sepse malësia fëmijës është me e malë, duhet të marrën konsideratë si gjithë ditë fëmija në fund rritët rrët 35 gram ditë. U kuptume, por edhe 5 ditë i thujnë edhe rrët 200 gram ditë në javë për mu rritë, që që është një peshë relativisht e malë, tjera, tjera, ma shumë. Pra, 21 javë është koha kur duhet të medikalizohet linja, pra duhet fillohet stimulimi linjes. Edhe një mesaj në fakt tjetër që unë po lexoj është i ngjashëm me këtë që ne sa po thamë, për shëndetje, për doktorin dhe respekt. Dhe isha të pyesja se çfarë mund të ndodhë nëse shtyn lindja, a duhet direkt të realizohet operacioni apo të pritet lindja normale. Këtu thotë nëse shtyhet më shumë se një javë, por atyre, 21 javë, unë thamë kështu, 21 javë është limiti maksimal që linja që mund të presim për të filluar dhimjet dhe për të
realizuar linje në mënyrë naturale. Naturale do të thotë me forcat e veta kur të fillojnë në mënyrë naturale dhimbjet. U kuptuam? Pastaj më shumë se 41. Ne shoh se ka 41 javshin, 41, pra 40 javë 6 ditë, 41 javë, atëherë mendoj që duhet të stimulohet nëpërmjet një serumi që quhet në gjuhën e përditshme, te gratë që ka një substancë oksitocin që quhet që nxit në mënyrë naturale dhimbjet, do imiton dhimbjet naturale. U kuptume? Këto dhimje përfitohen në mënyrë artificiale nga një substancë që quhet oksitocin. Dhe është e drejtuar nga mjeku dhe personeli mjekësor, është substanca e domosdoshme për të ndihmuar dhe si më thon për të ulur komplikacionet që ndodhin në qoftë se shtatzanin do ta lësh mas 41 javshit. Sepse ju thash edhe më përpara, po shifsh numrin e vdekjeve të fëmijëve me shkak pa ditun mas 41 javshit, periudhë që janë ezaruar gjithë mundësinat dhe gjithë, si me thënë, substancët dhe më zhdoshme që janë marrë nga fëmija, nuk e arsy për që e talësh në sitush në bargën e nënës, pa ne i përfitim. Ju falenderojmë shumë për këto shpjegime. Një tjetër mesazh thotë, mirë mbroma, është miku më i mirë në atë vend ku punon, për mua është zotni dhe inshallah ka jetën e gjatë. Mirë, ju falenderojmë. Ndërkohë një tjetër mesazh që sapo kam mbërritur, thotë, mirë mbroma Star Plus, jam një nën e një djali 5 vjeçar dhe muajin e kaluar kam bërë një dështim për arsye të mos zhvillimit të bebit. Doja të pyesë se doktorin a mund të kem një shtatzani tjetër pas 3 muajsh. Faleminderit. Atëherë, doktori është profesionist, doktorin, si tushë, nuk e përcakton, nuk e, a do të kenë, a nuk do të kenë shtatzani. Doktori përcakton, a ka kushte, a ka faktor ndikus negativ për të ngelur shtatzan, dhe një gru që ka abortuar një herë, mendoj që nuk ka arsye që të mos ngelin shtatzan, sepse duhet rreth 3 herësh që të abortoj në rregull për të filluar për të identifikuar ose për të qenë në kuadrin e kolumtimeve për barrën e humor të përsëritur. E thonë në yshe, zonja vetëm dëshiren të ketë dhe mas 3 muaj deri rekomandohet 3 muaj deri në 6 muaj mas abortit për të tentuar për të ngelur shtatzan. Pastaj koha normalisht pasi tentojnë duhet rreth 12 muaj mas i tentojnë për me ngelur shtatzan. Edhe një herë theksoj, duhet 12 muaj të tentoj për më ngelë shtatzan, që gruaja fillojnë të shqetësohet përse nuk po realizoj një shtatzani, sepse që në nëllë që shpesh gratë, kam 3 muaj martes, kam 3 muaj raporte e tjere tjere, s'kam ngelë shtatzan. Nuk ka ne problem, diri në 12 muaj, sepse gjithë cikl, gruaja nuk ka mundësi me ngelë 100%. O kuptume, ka 1% që i shumëzohet për 12 dhe rekomendohet pra 12 muaj raporte seksualet pa mojda për me fillu për mu shqetsu për vizita e sterilitetit. A, është një gru që të në tonë, është 23 vjeqe, 25 vjeqe që është drejt menopazë dhe limita, atëherë mund të vinë, si me thanë, më shpejtë. Njërë, ne kemi përgatitur disa inserte të cilat për realizimin e tyre në fakt jemi bazuar në disa artikuj, dhe si pas të tyre, janë disa për pyetjeve kryesore dhe shqecimeve kryesore që femrat kanë dhe këto pyetje ato ja drejtojnë mjekut. Ne do t'intjekim blokun e partë të këture pyetjeve për mes insertit numër 1, nëse regjia është gati dhe nëndimon. Shtatzania është një fazë rëndësishme dhe delikate e jetës ime, prandaj duhet të di sa peshë duhet të shtoj duke marrë parasysh peshën e tanishme. A duhet të bëj ushtrime? Dhe nëse po, çfarë ushtrimesh dhe sa shpesh? A mund të kem marrëdhënie seksuale gjatë shtatzanisë? Cilat janë gjasat që të kem komplikime? Çfarë testesh shtesë më duhet të bëj? Këto ishin pyetjet. Doktor, çfarë mund thoni në lidhje me këto pyetje? Atëherë një gru shtatzan mund shtojë gjatë shtatzanisë rreth nga 11 kg deri në 18 kg. Zakonisht rreth 15 kg rekomandohet për të shtuar gruaja shtatzan. Me pak se 11 kg fillojnë problematikat e
mist me nën peshë etj etj dhe mi 18 kg fillojnë problematikat e gruas mbi peshë ku çrregullimet e diabetit, çrregullimet e tensionit, çrregullimet e anomalitë fetale janë shumë më të rritura dhe rreziku i linjeve fëmijëve të mëdhej dhe problematikë janë shumë më të mëdha. Pra rekomandohet rreth 15 kg. Për sa i përket pra kjo ishte për sa i përket peshës. Për sa i përket A mund të kemi marrëdhënie seksuale gjatë shtatzënisë dhe cilat janë gjasa për komplikime? E theksova dhe parë që sa kohë që gruaja nuk paraqet komplikacione gjatë shtatzënisë, rekomandohet bëhet jetë normale me gjitha elementet e saj. Rregull, kjo është gruaja shtatzon, është merret duhet ta konsiderojnë veten, merret në isha boc dhe nuk ka arsye pse mos ta konsiderojnë ndryshe dhe një jetë normale me gjitha elementat sa ku nuk ka shqetësime. A ka rrezik abortit, ka hemoragji, ka problematika, atëherë varësisht konsultave që bën me personelin, mundet ta, si më thon, ta reduktojë ose ta vazhdojë. Tjetër pyetje tek inserti thoshte se a duhet të bëhen teste të tjera shtesë. Ne pam testin e parë dhe na treguat në lidhje me të, a ka teste të tjera që duhet bëhen? Patjetër, testi kryesor që bëhet tani është testi 11 javë deri në 13 javë 6 ditë. Është testi për sindromën Down dhe çrregullimet kromozomiale. Jo vetëm për sindromën Down, por edhe çrregullimet kromozomiale. Dikur para disa vitesh është konsideruar që një grua mbi 35 vjeç të kryente testin për sindromën Down dhe çrregullimet kromozomiale. Mirë po, gjatë studimeve botënore u pan që edhe gratë 18 vjeçë që ngelen shtatzan, edhe aty kishte fëmijë me sindromën Down, shumë dhe me sindromat të tjera kromozomiale, se sa vetëm sindroma Down, janë edhe dy sindroma tjera që identifikohen. Dhe në këtë kontekst u pa që është e domosdoshme që si metodë depistuese, se metodë depistuese, dhe me thonë metodë që, si me thonë, që bënë screening, që bënë hullumtimin populat, uptume, dhe të futet në program çdo gru që është të zonë, duhet bëjnë testin për sindromën Down. Pra, jo vetëm ata që janë 35 vjetë që ka qenë dikur, por çdo gru që është 11 javë dhe në 13 javë 6 ditë. Këtë test përfshin bërjnë ekografisë, dhe ekografia ka disa markusa të butë quhen, që është prezenca kocit huns dhe pada qafës të këfëmija që identifikojnë fëmijët me rrisë të rritën për sindromen Down, për sindromen Edwards dhe ose trizomine 18, ose sindromen Pato ose trizomine 13. Në sa për kulturë, sindroma Down, gjatë bashkimit të qelizave, sindroma Down konsiston këtu, gjatë bashkimit të qelizës vez dhe qelizës së mashkullit, qeliza vez ka gjysmën e materialit genetik që ka një qeliz. Qeliza e mashkullit, sperma, ka gjysmën e materialit genetik dhe kur bashkon bashkë bëjnë një qeliz të plot, ku fillon jeta. Mirë po, në këtë, dhe më thanë, gjysma e materialit genetik, dhe më thanë 23 kromozome, gjysma materialit tjetër, dhe më thanë 23 kromozome, dhe qeliza ku bashkohen do të thotë 23 çifte kromozomesh bashk. Çfarë ndodh tek sindroma Down? Ndodh që tek kromozomi tek çifti i 23 është një tek çifti i kromozomës është një kromozom më tepër, pra janë 3 kromozome. Ky është përgjecës pastaj për deficitet intelektuale, për pamjen morfologjike të fëmijës me sindromën Down. Dhe që në 11 javë dhe në 13 javë 6 ditë, ne bëjmë markusat ekografik që jo thash, pra prezencën e kocit humës dhe palës qafë, dhe një analizë që bëhet në gjak që quhet B-test. B-test është një analizë që merë në gjak e thjesht, është një metod jo invazive, dhe më tonë një metod që nuk shpon barkun e nënës, po një metod depistuse, jo invazive, pra që nuk dëmton shëndetin e fëmijës dhe të gruas, po vetëm identifikon, hullumton problematika që ka, dhe pastaj futet në një program softwareik dhe në riskun për sindromën Down. Dhe thëtë, gruaja që ka bërë këtë ekzaminimin ekografik plus B-testin, ka risk për sindromën Down 1 për 1000. 1 për 1000 nuk është risk problematik. Risku problematik është 1 për 300 dhe poshtë. Pra, dhe me thonë,
ne konsiderojmë me risk të rritur, gra që kanë një fëmi në barkun e vetë që ka mundësi 1 për 300 fëmi për me pas sindromën Down. Kur dhe 1 për 300, atëherë ne, si me thanë, specifikojmë metoda dhe në 16 javsh rekomendojmë për me ba analizën amniotintezë, si quhet, ose analiza që është me shpim, me një agë të drejtume që bëhet në barkun e nanës për me marrë nga lëngu amniotik, që liza që janë shkolitur, si tush, janë nga lëkura e fëmis, nga fshikza urinare, nga urinimi fëmis, në regull dhe merët që liza, dhe tek që liza shihet materiali genetik dhe identifikohet fëmija për anomali genetike. Kështu që janë të mundura të gjitha, përmes këture testeve, gjithë shka mund të shihet qartë dhe pastaj prindi është mëse informuar në lidhje me dhe të. Një metod tjetër që është futur kote e fundit, është nifti, është një analizë që bëhet 10 javë sipër, që është një analizë që merret vetëm gjaku i nënës dhe bëhet identifikimi i qelizave të fëmijës dhe aty shifet dhe materiali genetik. E ka probleme genetike apo nuk ka probleme genetike? Se problemet genetike nuk janë vetëm këto sindroma që thame, pra sindroma Down 13-18 që thash, janë sindroma Jacobs e tjerë dhe janë me dhjetëra dëmtime të, jo vetëm këto janë për mungesa ose shtesa kromozomesh, po janë me dhjetëra sindroma genetike, mungesa një pjesë e kromozomit, mungesa një zinxhiri të vogël kromozom, kështu materialit gjenes. Dhe bëhet më nëpërmjet niftit, vetëm një analizë të tjerë gjakut. Në rregull, mirë, kalojmë tek inserti numër 2 dhe tek pyetjet që na paraqiten atje. Që fëmija im të ketë një shëndet të mirë, fillimisht më rëndësi është që shëndeti im të jetë mirë. Çfarë duhet të ha dhe pi edhe çfarë nuk duhet? A janë të rrezikshme apo të sigurta medikamentet që jam duke i përdorur për momentin? Nëse jo, me çfarë mund t'i zëvendësoj? Cilat janë medikamentet të cilat mund t'i marr pa recetë dhe që nuk janë të rrezikshme për zhvillimin e fetusit? Jemi në studio. Doktorë, çfarë mund të na thoni në lidhje me këto pyetje që sapo i pam në ekran? Atëherë, gjashtë zanis, kjo është një pyetje shumë që kërkon vëmendjet e gratë, është çfarë duhet, si duhet të ushqehemi. Gratë duhet dinë shtatë zanat se gjashtë shtatë zanis, në fund shtatë zanis, ku nevojat metabolike janë të rritura, rreth 300-500 kalori më tepër, se sa një gruaj shtatë zanë ka nevojë një grua të ushqehet. 300-500 kalori janë, le të themi, një hamburger më tepër gjatë ditës. Kalorazhi një hamburger sa për të krijuar idenë ose dy banane, le të themi, më tepër. Më tepër. Po. Por e rëndësishme nuk ka gjatë ushqyes nuk ka kalorazhi vetëm sasia, por ka edhe shpëndarja. Kuptohet cilësia e ushqyes. Unë mendoj që gratë fillimisht duhet të hidrohen mirë. Hidrohen do të thotë duhet të pinë ujë pa gaz, në rrugë s'ka nevojë lëngje frutash etj. Ujë pa gaz, 2 litra gjys ujë. U kuptonë 2 litra gjys. Është sasia normale sepse është një sasi e cila është e rekomanduar për njerëzit e zakonshëm, është 1 litër gjys me sa di apo jo. 10 gota ujë është normale. 250 cc është gotat. Sepse hidrimi i mirë sjell një mirëqenie të jo vetëm të lëkurës, jo vetëm nevojave të fetusit, por edhe një funksionim shumë të mirë të sistemit nervor. Gruaja duhet ta porcionojë ushqimin në 5-6 vakte, duhet të hajnë pak edhe shpesh. Kuptome? Dhe tjetra, gruaja duhet si më thon, ushqimet që janë më të rekomandueshme janë perimet, është peshku, është bylmeti dhe pra dhe ujra që thame dhe por te kushimet që gruaja duhet i kufizoj sidomos gjashtë të zanis për mos marrin e peshës për mos marrin e tepër të peshës janë ushqimet pikante janë unyrnat janë brumnat janë ëmbëlsirat janë ato që ndoshta dhe tërheqin më shumë patjetër sepse janë ushqime patjetër sepse janë ushqime që depozitojnë në ndyra dhe pastaj pasi vendosen në ndyrat në organizmin e njeriu, duhet mendojmë edhe për periudhën poshtë shtatzanisë. Ashtu si kundër në stilin jetesë duhet të kufizohet duhani, alkooli,
drograt, sepse jemi një invazion edhe të këtij problemit, dhe rekomendohet si lifestyle, si tush, rreth 30 minuta ecje, ecje në natyrë, ushtrime. Më duket ishte një pyetje edhe për... Ishte po, ishte tek inserti numër 1, një pyetje në lidhje me tush shtruarit. A duhet të bëjmë ushtrime? Patjetër, patjetër, gjashtë të xhanis rekomandohet rreth 30 minuta deri në 45 minuta në ditë, ecje, sport pa kontakt, është i mastimi, si thush, me specifiku gjërat janë palesër, jo kjo, ku të jenë mundësia, sa të jenë mundësia, e mia do të ishte me i pal atlete komforte, si thush, liçenin e kemi ofër, bregut liçenit, mastim, je shku me të kja palesër, jo kja, jo... Në fakt, kjo mund tjetë një stil jetese i zakonshëm për femrat edhe për para sa ato t'jenë shtatzan, por për disa të tjera nuk është një stil jetese, dhe kjo ndryshim a mund të shkaktoj problemet e ka jo? Sepse i bëm këto ushtrime, po themi, apo këto ecje vetëm kër është shtatzan, do shta për para nuk i ka aplikuar. Unë rekomendoj ecje në natyrë për dy arsye. Arsyeja parë është për të rritur humbjet e kalorazhit, dhe arsyeja dytë është edhe efekti neuroleptik qetësus, regullë që mendoj që ka gjdo gruat nevojshme. Kontaktin me liçenin, kontaktin me natyren, relacioni me natyren du t'je një relacion shumë i bashkëngjitur, shumë mitësor, gjatë shtatzanis, sidomos gjatë shtatzanis dhe jo vetëm mendoj. Mirë, kalojmë tek inserti numër 3 dhe rikthehemi më njëherë më pas për t'i dhënë përgjigje këtyre pyetjeve. Çfarë të bëj nëse unë nuk ndihem mirë? Kam shtrëngime, kam gjakderdhje, kam temperaturë. Kur duhet ju kontaktoj apo të shkoj në spital? Tashmë e kam patur një lindje me prerje cezariane. A mund të kem një lindje natyrale? Ishte inserti joni tretë dhe i fundit në këtë blok pyetjesh, të cilat janë pyetjet më të shpeshta që mund t'i drejtojmë mjekut obstetër ginekolog. Çfarë mund t'na thonë i doktor për këto pyetje? Atëherë, këto shqetësime janë një konstelacion shenjash që duhet të orientojnë të gjithë gratë që kanë këto shqetësime në maternitet, mendoj, në maternitetin Shkodrës. Me thonë drejtën, ekziston një ekip shumë cilësor që në gjithë mjekë që janë aty, të ofë për zgjidhur këto shenja dhe jo vetëm këto shenja. Këto janë shenja të rrezikut abortit, të rrezikut linjes parakore, të çdo kërcënimi që ndodh gjatë shtatzanisë. Dhe detyra në gjatë mjekës, me që patë më mundësi të zgjerojnë disa gjëra jo, synimin fund-fundit është të gjatë mjekës rreth 80% e grave, që me shifra nuk kanë nëjë nevojt male për ndihmë mjekësore, rreth 20% kanë, por problemi është të identifikojmë gratë që kanë, që futen në fashën e rrezikut. Kjo është intuita, kjo është profesionalizmi mjekut, me identifiku gratë që kanë, janë potencial për komplikacione versus grave që nuk kanë potencial për komplikacione. Dhe gjitha të shenja që ishin në insertin e tretë, janë shenja të kërcënimi serios për në qovë se janë 3 mujorin e parë për rëzik abordit, 3 mujorin e dytë pra për rëzik abordit, 3 mujorin e tretë për rëzik linje parakohet, guptumat dhe për rëzik emergjensave obstetrikale. Unë mendoj që duhet të drejtohen të këshërbimi i maternitetit, urgjens, ka një ekip mjekës që me rezultate është shumë kualitativ, me thanë drejten. E fundit ishte në qoftë se ka patur më përpara një lindje cezariane, a mund të ketë për herë të dytë një lindje naturale? Atëherë, kjo është një debat me rritjen e numrit seksit cezareve në botë. U krijuan programe në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe në gjithë botën, se kështu punohet, për si mund të ulim numrin e operacioneve, sepse janë kosto, jo vetëm kosto ekonomike për sistemin, ashtu si kundër dhe kosto shëndetësore për gruan, sepse linja naturale ofron shumë me prioritete se sa linja me operacion. Pavarësisht për mirësimi teknikave që le të themi nuk kemi ne komplikacion, por përshkruhen në libra. Atëherë,
është parë që mundësia më e madhe për të ulur numrin e operacioneve është me siguru mënyrën e linjes vetë të gratë që kanë linë herën e parë me operacion. Dhe mendohet që rreth 60% e grave që kanë linë herën e parë me operacion mund të linin herën e dytë në mënyrë naturale, por pasi plotësojnë minimumi 4 kushte. Duhet që lindja nga linja të jetë më tepër se sa 2 vjet, sepse me pak se 2 vjet ai indi që është qepur, që së të vërë nuk ka forcën e duhur për të përballuar aktivitetin e linjes. E dyta, pesha fëmijës duhet jetë më pak se 4000 gram. E treta, nuk duhet përsëritet të njëjtë indikacion. Dhe e katërta, të jetë dëshira gruas dhe motivimi gruas. Unë mendoj që i inkurajoj gratë që tentojnë të marrin këshillat e mjekut, pasi të vlerësohen dhe bashkërisht të mundohen të zgjidhin si thosh linjen e dytë ose të bëjnë provën e linjes së dytë për linjen natyrale pas operacionit, sepse i vetmi rrezik është rreziku i çarjes mitrës. Mirë, po rreziku i çarjes mitrës është 5 gradë në 1000 që tentojnë. Dhe më thanë është 0.2%. 0.2% nuk e mendoj se është përqindje shumë e rritur, ashtu si kundër, mjafton që të jesh në sallën e linjes sigurt dhe ky komplikacion edhe po ndodhi nuk është komplikacion jetë kërsnus, është i mjaftueshmërisht i zgjidhur me nivelin e shërbimit që ofrohet në maternitet. Ju thatë një rënë nga 4 pika, doktor, që ishte edhe pesha, që nuk duhet jetë më shumë se 4.000 gram, pra 4 kg. Si mund ta kontrolloj, kjo nuk është diçka e kontrollueshme nga ana e nënës, apo ka një metodë se si mund të? Në tabelin e parë që nxorrt javët e fëmijës, po, që ishte etapat. Dhe 24 javë ishte, pa me, si me thanë, kufizimet e rritjes, bravo, kufizimet e rritjes neuronike. Pas 24 javëshit një logarisim rritmet e rritjes e fëmijës dhe egzistojnë kurba që të regojnë për rritjet në përcentil, në përqinën 95 dhe në 5. Dhe për shdoj mosh barët, fëmija duhet jenë mërë në përqinjës 5 dhe 95 të mesatares rritjetemi të 100.000 grave që janë matër në të moshë barët. Në momentin që fëmija, si të tush, devion nga përqinja 95 ose 5, atyra të kemi problemet vogla me peshen e fëmis. Në që ose është më të rrësë 95, atyra pesha fëmis është më malë shumë, dhe më pak se 5%, atyra jemi përbalë fëmive me të vegjër se mosha barës dhe gjithë komplikacionëve të mundëshme. Janë formulat nërishme me 10 formula në programet ekografike, sepse sot edhe programet ekografike dhe ekografit janë inovacione teknologjike shumë që kanë evoluar shumë dhe kanë evoluar dhe kanë ndihmuar në evolimin e ndjekjes fëmijëve. Kështu që është po diskutim që është e mundur dhe mund gabohet me plus minus 100-150 gram. Nuk kemi edhe atë shumë kohë, megjithatë do të lexojmë një mesazh, pasi mesazh dërguesi duket që është e shqetësuar në lidhje me këtë. Mirëmbrëma. Ndesha të pyes kur ka femra probleme me kolonën, a mundet të ketë një shtatzani normale? Atëherë, kur femra ka probleme me kolonën dhe me çdo patologji tjetër, rekomandohet të bashkëpunohet ose të bëhet një mjekësi interdisiplinare, mendoj, ku problemi i shtatzanis dhe kështu është koncepti sot, problemi i shtatzanis të ndiqet nga mjeku ginekolog dhe problemi kolonës nga ortopedi ose doktori neurolog. Sepse shpeshherë që në gratë janë shtatzan, ka një problem, le të themi, stomakut, një problem fytit, një problem veshit, etj., drejtohen te mjeku ginekolog. Ato janë të mirë se ardhëna, gjithmonë, por gjithmonë duhet dinë, sepse mjekësia funksion është më mirë për gruan, të ketë bashkëpunim interdisciplinar, që mjeku obstetra ginekolog të bëjnë punën e ndjekjes shtatzanis, ashtu si kundër, mjeku gastrohepatolog, mjeku ku është përgjegjës për patologjinë primare, të, si me thonë, të japin edhe kontributin e tij. Pra paralelisht mund të bëhen të dyja këto kontrole dhe këto fazat e shërimit. Mirë, ne do të kemi një hapësirë shumë të shkurtër publicitare, sepse nuk kemi edhe shumë minuta në dispozicion, dhe me një herë më pas do të kthehemi për të parë e për të njohur së bashku me ekon morfologjike, çfarë është ajo dhe cili është qëllimi, sepse bëhet publicitet.
Italia Medica, klinika e parë laboratorike në Shkodër. Me një eksperiencë 15 vjeçare, ofron ekzaminime laboratorike si analiza biokimik klinik, analiza hormonale, si dhe bakteriologjik dhe mikrobiologjik. Në partneritet me klinikat më të njohura italiane, bën që të jetë lider në fushën laboratorike. Adresa, pranë dollarit tek pallati Fushaj. Kthehemi më njëherë në studio, unë gjej rastin që të falenderoj edhe Qendrën e Diagnostikimit Ital Medica, që është sponsor i emisionit tonë të shëndetit. Falenderoj edhe të gjithë shikuesit që po na ndjekin në këtë moment përmes ekranit, por edhe në videon tonë live në Facebook, ata të cilët nuk kanë mundësi mund ta ndjekin prandaj dhe natyrisht edhe pyetjet mund të na i dërgojnë. Jemi në pjesën tonë të dytë dhe të fundit tashmë, unë do doja nga regjia që të na prezantonte insertin e përgatitur pranë në Spitalit Rajonal të Shkodrës, jemi pikërisht në dhomën ku kryhet ekografia e nënave shtatzëna. E shohim. Ekografia morfologjike është një prej kontrolleve më të rëndësishme të shtatzënisë, me anën e së cilës bëhet vlerësimi i gjendjes shëndetësore të fetusit. Ekografia morfologjike duhet të bëhet nga java e 19 deri në javën e 21. Përmes saj mund të shihen organet e fëmijës, si dhe të zbulohet ndonjë anomali e mundshme e fetusit. Ja se çfarë thot mjeku obstetër ginekolog. Ekoja morfologjike ose ekoja ndërtimit të fëmijës, si shnihet në gjuhën e përditshme të grave, është ekoja që konsiston në identifikimin dhe vlerësimin e çdo strukture të organeve të fetusit. Ajo konsiston në identifikimin e organeve të sistemit nervor, të sistemit kardiovaskular, të sistemit gastrointestinal, të sistemit urogenital dhe të sistemit lokomotor. Dhe thënë ndryshe, për identifikimin e strukturave trunore, identifikimin e strukturave të ftyrës, të qafës, të shtyllës kurrizore, të zemrës, të enëve të gjakut, të barkut, organeve të barkut dhe të gjymtyrëve të sipërme dhe të poshtme. Ajo bëhet në javën e 18 dhe 22. Anomalit që mund të zbulohen, në rrallë parë ne identifikojmë strukturat, pastaj devijimi nga norma, çdo devijim nga norma ne e konsiderojmë në kuadër të anomalive. Pastaj këto anomali mund të jenë keqformime, mund të jenë devijacione nga norma pranueshëm për jetën dhe mund të jenë anomali keqformuese të papajtueshme me jetën. Për çdo organ që përmendëm më sipër, janë anomalitë e veta. Për shembull, sistemit nervor, o themi të një nga anomalitë më të shpeshta dhe më e para që është zbuluar nëpërmjet ekografisë është ventrikulomegalia ose ujërat e shumta në dhe destruktimi i sistemit nervor.
në anomalitë e zemrës, në anomalitë e stomakut. Për gjitha që a thash unë nësi i vërorganit, ka dëvijime nga norma, që janë pranushme me jetën, dhe janë dhe keqëformime që mund mos të jenë të pranushme me jetën, ashtu si kune janë keqëformime të izoluara që mund të jenë të pranushme dhe të pajtushme me jetën. Pa tjetër që ka anomali që nuk mund të shijen në përmet, ma dje në nënshkrime që bëhen kur realizohet ekografia dhe në vendet ku kanë standard shumë të lartë të mjekësis, nënshkruhet një kontrat ku lërsohet që 85% anomalive mund të kapën dhe 15% anomalive nuk mund të kapën. Pesha fetusit përcaktohet në çdo moshë barë, mund thush është e rëndësishme pesha fetusit, mendoj që nuk është shumë e rëndësishme pesha fetusit në përmjet ekos morfologjike, sepse po të kemi parasysh fazat e rritjes së fëmijës, së fetusit, ose të embrionit fetusit, në moshën 18-22 javshe, ka rëndësi identifikimi i strukturës. Pas 22 javshit, pra kur bëhet eko e ndërtimit fëmijës 18-22 javsh, identifikimi i strukturës është më i rëndësishëm. Pastaj, pas 22 javshit, janë ritmet e rritjes, pra çdo organ që është formu, fillon të shumohen qeliza, zmallohen si thush, dhe në këtë kontekst, ka rëndësi pesha pastaj pas 22 javshit. Dhe çdo faktor që impakton peshën, është e rëndësishëm pas 22 javshit. Sigurisht ka sa për kulturë, ka disa anomali që shoqërohen me zvoglime uniforme të gjithë organeve të fetusit dhe për rrej lloj reflekton edhe pesha fetusit në moshë barre. Ekoja morfologjike, në qoftë se jemi duke fokusuar tek ekoja morfologjike është një stacion më i vonshëm për identifikimin e anomalive të sindromës Down dhe të çrregullimit kromozomial, sepse nuk është vetëm sindroma Down, çrregullim kromozomial, por është edhe Turneri, është Klinefelteri. Pra janë anomali, janë 3-4 anomali kromozomiale, pastaj gjenetike janë me dhjetra. Ju keni fjalën për identifikimin sa më korrekt dhe më të hershëm. Identifikimi sa më korrekt dhe më i hershëm bëhet nëpërmjet ekos realizuar 11-13 javë 6 ditë, e cila shoqërohet bashkangjitur me të, janë disa markuese ekografik bashkë me dy analiza gjakut, që quhet B-test, dhe gjitha këto llogarisin në një software rrezikun për sindromën Down. Pas këtij inserti të përgatitur, doktor, tashmë edhe në përfundim të bisedës tonë, ne pam në këtë material edhe i dham përgjigje të gjitha pyetjeve, por cekëm pjesën e anomalive të cilat mund të vërehen tek fetusi. Çfarë ndodh pasi që zbulohen këto anomali nëse janë? Cili është interesi i nënave në këtë rast? Çfarë mund të ndodhë më tej? Atëherë, në qoftë se në gjumë me vëmendje, anomalitë zbulohen zakonisht gjatë ekografisë 18-21 javë. Është për kulturë deri 21 javë, sepse 21 javë është deri në atë kohë mund të ndërprejë shtatzania në mënyrë për shkaqe mjekësore, pastaj quhet lindje dhe nuk mund të ndërprejë shtatzania. Thëndryshe, ne japim mundësinë që për anomalitë të papajtushme me jetën, për anomalitë të cilat nëna merë vendime bashkë me babajnë marrin mendime për të ndërprerë shtatzanin në varësi të anomalive që janë. Pra, përfitimi është sepse i jep mundësinë për të marrë vendime çiftit për vazhdimin ose jo të shtatzanisë. Efekti dytë pozitiv është sepse mund të ka çana terapeutike edhe në jetën mbrenda mitrës, në rregull që mund të jenë një anomali e fetusit që mund të korrigjohet nëpërmjet ndërhyrjeve që bëhen në qendra diagnostike, terapeutike, terciare, dhe e treta është kur vin momenti i linjes ose koha kur mendohet që është më afër mundësia për të lindur, atëherë dërgohet një qendër terapeutike të specializuar që në mënyrë imediate të përfitojnë sa më tepër nga ndërhyrja që bëhet tek fëmia pasi lind nëna. Pra, këto janë tre benefitet që mund të përfitojë nëna.
Në përfundim të bisedës sonë, nuk e di nëse keni një mesazh për të gjitha nënat apo diçka që doni ta thoni në fund të kësaj bisede. Ajo që dua të them është që mëmësia është një e drejtë universale e gruas dhe mendoj që lumturia çiftit është një nga ose një nga testet që ka sistemi shëndetësor, pra sa i lumtur është edhe çifti, është një nga testet që ka edhe sistemi shëndetësor që ta përjetoj me sukses këtë sfidë. Pra sa më tepër të jenë të lumtur çiftet gjashtë të zënisë, aq më efikshëm është edhe sistemi shëndetësor. Doktor, unë ju falenderoj për bisedën në studio, ishit i gatshëm edhe për të përgjigjur të gjitha pyetjeve të shikuesve tanë dhe uroj suksesën punën tuaj. Faleminderit, merci. Të nderuar teleshikues, këtu e kemi përfunduar edhe këtë puntatë e emisionit të shëndetit. Unë ju uroj natën e mirë dhe së bashku do të shihemi në javën e ardhshme. Kancelaria Osmani, kancelaria lider në treg e cila plotëson çdo kërkesë tuajën, edhe këtë vit shkollor ka menduar për ju, duke filluar që nga çantat, mjetet shkollore, fletore,